Historie e mitat frashërit Gjeniut që kishte 20.000 libra në shtëpi, e njohur më tepër me pseudonimin e tij Lumos Këndo, është një nga paradokset e shumta të shoqërisë shqiptare gjatë regjimit komunist. Portreti i babait të tij, Rilindasit Abdyl Frashëri, varej në muret e shkollave në Shqipëri, ndërsa ai i biri konsiderohej armik i popullit gjatë komunizmit. I detyruar të largohet nga Shqipëria në vitin 1924 si kundërshtari Partisë Komuniste, vdiq në 3 tetor të vitit 1929 në New York të Amerikës, ishte një vdekje e mbuluar nga mistere, të cilat ende janë zbardhur. Gjatë gjithë periudhës së regjimit komunist, veprimtaria dhe jeta e tij u lan harres të plot. Kreu i Kongresit Manastirit, ministrin qeverinë e Ismail Kemalit, Ministër fuqiplot i Republikës Shqipërisë në vitet 1923-1925 në Athinë, e mbasi nga themeluesit e Partisë Nacionaliste, nuk u bë pjesë e asnjë kurrikule shkollore në Shqipëri, por ai njihet edhe si një nga njerëzit që kishte një nga bibliotekat më të mëdha. Mbas shlirimit të Shqipërisë u vendos sekuestro mbi pasuritë e Mitat Bej Frashërit. Një nga objektet e sekuestruara ishte edhe biblioteka personale e tij. Sot rreth 40.000 vëllime të kësaj biblioteke ruhen dhe janë pjesë e Bibliotekës Kombëtare të Shqipërisë. Autori Rezar Dani në publikimin e kalendarit të Enciklopedisë Shqiptare na sjell në vëmendje disa thënie proverbiale të këtij intelektuali të shquar me vlera të pakrahasueshme. Bëjuni kurështar dhe më dëgjoni. Shqiptari prej natyre është kotësi dashës, plot vanitet dhe egoizëm, nuk i pëlqen kur të shodhet një fajn dhe të metat e ti, i pëlqen kur doherë të ngarkoj një tjetër. Themelin e diturisë dhe të rrethërisë përbën gjuha shqipe. Nuk mund të punojmë për vendin tonë, po nuk patëm i dashuri për çdo cep të Shqipërisë. Liria është që të mos të trazoj njëri ty, edhe ti të mos të trazosh të tjerët. Cili duhet jetë ideali ynë? Duhet jetë madhëria dhe nderi i shqiptarit, njësia dhe bashkimi i kombit, lumturia dhe përparimi i përgjithshëm. Shqiptarët, megjithse në pjesën më të madhe musliman, nuk e kanë konsideruar veten kurrë turq. Në të kundërtën, ata kishin një nocion të qartë për individualitetin e tyre dhe një hendek i thellë pengonte ata të ngatrroheshin me racën e pushtuesve. Kur merr një detyrë, ki disiplinë e durim. Shqiptarin e ka prishur mungesa e disiplinës dhe zjarri i padurimit. Shqiptarin e ka prishur mosbindja dhe jo bindja. Nisti më parë të ja për shembullin e bindjes, jo të verbër. Hiqe veten si pak të mençur dhe kap të diturit. Mendje madhësia na ka çmendur gjerë më sot. Mos u hidhro po të shkoj tjetri para, edhe pse nuk ndenjë dot në krye. Zilia na ka lënë të panderuar. Është i lumtur ai që di dhe mund të punoj, që di dhe mund të bëj edhe të tjerët të punojnë. Që ta zhjojmë frymën e iniciativës, duhet të pushojmë së shpresuari gjë prej qeverisë. Disa njerëz nuk e duan bisedimin, por pëlqen vetë fjalimi apo monologu. Ata këmbgulin në idetë e tyre dhe marrin vrapin mbi tezën që u pëlqen. Në gjuhën frëngë kanë shprehje të bukur për të tillët. U pëlqen dëgjojnë veten e tyre. Bizedimi është një dëfrim shpirti dhe mendjeje, që ndjen njeriu duke rrëfyer mendimin e tij dhe duke dëgjuar tjerë. Me pak dëshirë, me çelje zemre, mbase nganjëherë edhe me pak diplomatëri, si lodra e shahut, pak njerëz din edhe ndjejnë shijen e bizedimit, për të cilin duhet më parë të jemi tolerant, pak këmbgulje, të matur dhe pa inat. Fatkeqësia njerëzisë vjen nga mungesa e vullnetit. A i ndalon perfekcionimin moral dhe s'na lë të korrigjojmë të metat tona. Duhet kemi kurajo të themi të vërtetën, të bardhës t'i themi të bardhët zezës zezë. Është një virtyt i madhë të duam të jemi, ashtu si që duam, të dukemi ose të rrëfehemi ashtu si që jemi. Ena kalaiset së brendshmi, miqësia zbëhet kurdoherë me të ngjarë dhe me simpatit karakterit. Shumë herë bëhet me ditur të bëjmë lëshime për mikun, të dim të duam ashtu si që është. Me të mira dhe të ligat e ti, tendurit matet me kut, lëndët me ok dhe koha me ngjarje, që të mund njeri u tjetë kur doheri ndershëm të maj kunder gjdo ngjarje e dhe rënje e ndershëmërin dhe integritetin e ti, duhet të marrë në sy që të mund të rri një dit me këpuc të vjetruar edhe taj buke djatë. Gjdo njeri që është në mizerje, kësësht pa dyshim kur doheri ndershëm, por a i që zdurëndot mizerje dhe privacionin, s'mund që të mbaj ndershëmërin e ti. Mos e qorto dhe mos e shaj shqiptarin për fajin që ka bërë.
se ajo është mënyrë me fort që ta bësh të këmgull në atë faj. Mere me të mirë dhe shiko ta bindesh, pa pasur as pamjen e të dhënit këshill. Shqiptari, duke mos qenë mësuar me jetë politike, dua të them duke mos pasur gjerë sot shtet, qeveri dhe independencë, s'ka kuptuar dot akoma barrën, detyrat dhe përgjegjësitë që rrjedhin nga një jetë independente. Çdo përparim vjen nga idetë e përparuara, nga idetë e reja. Ka natyra të frikshme, të dobta, që trembën prej realitetit dhe përgjegjin krimbin e dyshimit. Janë si ata që duan më mirë të dhëmë gjithnjë dhëmballa, se sa ta duroj një herë dhimbjen e qiturit. Entuziazmi, besimi plot të mendimi, dëshira dhe inspirimi minutës, pa dyshim na shtie shumë herë në faje dhe gabime. Mësoni të kurseni kohën. Mësoni mirë përdorimin e kësaj gjëje të vlefshme që i thon kohë. Harrojmë se ditët tona janë të matura dhe se gërshëra e shtrigës kohë është gjithnjë gati të pres fillin e gjellimit. Partizanët e barazimit zhduan kurrë që i poshtmi të ngrihet sa i larti, por i larti tunjet sa poshtë. Rrafshimi ndërta do me thënë prishje dhe rëzim. Prandaj vjen fatkeqësia. Gruaja na robëron me dobësin dhe jo me vullnetin e saj. Sa më pak fuqi duket se ka gruaja, aq më tepër sipëri ka mbi ne. Partikularizma, lokalizma dhe ekskluzivizma të shqiptari rrafehen me atë mani që ka se i cili do të marrë emrin e fshatit ose të qytetit si emër familje. Kur piqen dy shqiptar, pas gëzimit parë, pyetja esenciale është, nga të kemi zotri? Shumë herë ideali për shqiptarin është të qenë ti zoti, me çdo mënyrë që tjetë. Pa dyshim, duke pasur horizontin të ngushtë, nuk mund të kërkoj veç sukseset e leta. Fatkeqësit njeriu ka pak ambicie dhe shumë kotësi. Njerëzit që zgjejnë mjaft interes të vetë atyre, merren me punë të botës. Feja, më mëdheu dhe prona, por jo vetëm më mëdheu, edhe feja vetë prej frimës së pronës së rrjedhit. Fjalet dhe frazat janë kufoma pajetë, stili u jep shpirt. Ky shpirt që vëmë në stil është uni, vetëm një proverb të mirë di, trimi mirë me shok shumë. Por kur mendoj fjalët e Alipashës, dy shqiptar janë shumë, atëherë kam dëshirë ta kthej proverbin, trimi mirë me shok pa. Gjithë fatkeqësia vjen kur njeriu kërkon të rrojë pa fituar, të fitojë pa punuar, të punojë pa ulodhur. Dhëmbja me madhe e shpikëllimi brëndshëm, jo ai që rrëfehet. Shpeshherë zemrimi ynë vjen jo se kemi drejt, por se kemi faj dhe na vjen likësh që na e shohin tjerët. Njeriu ka nevojë për dashuri, të doj dhe të duhet. Komunizma është një smundje të merruar si tërbimi i qenve dhe i uqerve. Është një koler që nuk shkatron vetëm trupin, por edhe më tepër akoma, zemrën dhe shpirtin e njeriu. Patriotizma është një egoizëm, ajo ndjenjë na shtyn të kërkoj madhërin dhe nderin e kombit, se tek ajo madhërie, tek ai nder, do të gjojmë ne vetë madhërin, lumturin dhe nderin e secilit. Njerëzit e një kombi janë solitarë, e mira dhe lumturia jote janë edhe të mijat, fatkeqësia jote është edhe për mua, deri ytë më nderon edhe mua dhe turpyt mëndësin edhe faqen time. Shpëtimi i Shqipërisë do të vijë me anë të vetes tonë. Gjithë vlefta, gjithë fuqia, gjithë virtyti në këtë botë të shpuna. Shqiptari i kënë jashtë atë dheut me letësi, jo se ai emigron, por ai shkon të kërkoj fatin gjetiu, dhe është në base ky eksod që pengon vendlindjen e tij që të kultivohet më mirë. Ja pra, të ishin gjykimet e filozofit tonë atë dhetarë, Mitat Bejfrashëri. Faleminderit.